Në 1 janar të vitit 2015 do të hyjë në fuqi kodi i ri doganor i Shqipërisë, ndërsa synimi i qeverisë dhe autoriteteve doganore është që të luftohet informaliteti, korrupsioni dhe burokracia në doganat tona. Kodi u prezantua në Durrës nga drejtoresha e përgjithshme doganave, Elisa Spiropali, sipas të cilës ky kod leksuson raporte dogan biznes, si dhe afron administratën doganore shqiptare me standardet e Bashkimit Evropian. Përmirësim, lehtësim dhe thjeshtim i rregullave dhe procedurave doganore, vend që të vinë në terminalin ku bëhet doganimet, subjektet mund të zhdoganojnë në ambient